Të nderuar miq të Ungjillit të dashur, vëllezër dhe motra, më krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton përditshëm mesazhe Ungjillit të ditës. Jemi në datën 4 shkurt dhe kisha në ortodokse në afrojmë lexojmë nga letra apostull Pavlit drejtuar Timotheu, letra e dytë, kapitulli 2, vargu 11 deri në vargu 19. Do përqendrohemi vetëm në tre vargje, në vargu 11, 12 dhe 13 ku na thuhet: "Por të besuar është kjo fjalë, sepse në vdiqim bashkë me Krishtin kemi për të jetuar bashkë me të. Në durofshim kemi edhe për të mbretëruar bashkë me të. Ne mohofshim, edhe ai do të na mohojë. Dhe në dalshim pa besë, ai mbetet besnik, nuk mund të mohojë veten e tij." Apostulli Pavli kërkon t'i thotë Timotheut se e vërtet është kjo fjalë dhe këtu bëhet fjalë për misterin e madh. Në qoftë se vdiqim bashkë me Krishtin, kemi për të jetuar bashkë me të. Dhe këtu apostulli Pavli flet për ringjalljen e të vdekur. Gjithë besimi ynë përqendrohet në ngjalljen e të vdekur. Prandaj edhe Pashka është e kremta e të kremtëve për ne krishterë ortodoks. Por në qoftë se ne nuk besojmë në ngjalljen e të vdekur, patjetër që edhe besimi ynë nuk ka vlerë. Apostulli Pavli në letrën e dëtuar Korintave na thotë, në qoftë se nuk ka ringjallje të vdekurve, as Krishti nuk u ringjall. Në qoftë se Krishti nuk u ringjall, predikimi nuk është i kotë dhe i kotë është dhe besimi juaj. Dhe vazhdon dhe thotë, në qoftë se shpresojmë në Krishtin vetëm në këtë jetë, jemi më të mirët e të gjithë njerëzve. Por tash ti Krishti u ngjall për së vdekurit, u bë fruti i parë i atyre që kanë fjetur. Por vdekja dhe ngjallja në Krishtin realizohet në mënyrë mistike kur neve pagëzohemi, sepse pagëzimi është vdekje, varrosje dhe ngjallje në Krishtin. Dhe këtë e kemi dhe e lexojmë në letrën drejtuar Romakëve, ku më konkretisht na thuhet: "U varrosëm pra bashkë me anë të pagëzimit në vdekje, që ashtu si Krishti u ringjall për së vdekurish, me anë të lavdisë së Atit, kështu dhe ne të ecim në rrisin e jetës." Në qoftë se lexojmë në librin e Zbulesës, aty na thuhen këto fjalë: "I lumë dhe i shenjtë është ai që ka pjesë në ngjalljen e parë. Mbi ata vdekja e dytë nuk ka pushtet, por do të jenë prishtërit e Perëndisë dhe të Krishtit dhe do të mbretërojnë me të për 1000 vjet." Dhe këtu ka fjalën për ngjalljen e parë, domethënë për ata që janë të pagëzuar në Krisht. Dhe vazhdojmë dhe komentojmë dhe vargjet e tjera: "Në durofshim kemi dhe për të mbretëruar bashkë me të." Patjetër që të besosh në Krishtin kërkon edhe durim, kërkon qëndrueshmëri dhe kjo sjell dhe vuajtje, vuajtje psikologjike, fizike, sociale. Siç e shikojmë edhe tek personi Zotit Jezu Krisht, i cili pësoi vuajtje nga mëkatarët, nga të padrejtët, po ashtu apostujt, po ashtu dhe gjithë krishterët në çdo kohë. Edhe neve, në qoftë se ecim në rrugën e Perëndis, patjetër që do përndiqemi. Por vazhdon apostulli thotë, në qoftë se do durojmë, kemi për të bashkëmbretëruar me Krishtin. Krishti na ka premtuar bashkëmbretërinë e tij. Do me thënë, për të bashkëmbretëruar, pra në lavdinë e tij, në jetën e tij të përjetshme dhe në gjithçka që ai afron për ata që do durojnë deri në fund, duke thënë kush do duroj deri në fund, ai do të shpëtoj. Por vazhdon dhe thot apostulli, "Në e mohofshim, edhe ai do të na mohojë." Apostulli tregon se Krishti është i drejtë, ai respekton lirin ton. Pra ai si dhe me ne, ashtu si dhe mi ne me atë, jo sepse ai kërkon në një farë mënyrë të na kundështoj ose të na dëmtoj, por ai nuk ndryshon në veten e tij, në personin e tij, në drejtsinë dhe në dashurinë e tij. Prandaj janë dhe këto vargje të fundit: ai mbetet besnik dhe nuk mund të mohoj veten e tij. Dikush ka thënë, ai është aq besnik në kërcënimet e tij sa është besnik dhe në premtimet e tij. Krishti është i drejtë dhe ai nuk ndryshon, por secili prej nesh do t'i japi në dashuri dhe në drejtësi sipas besimit dhe sipas veprave. Prandaj të dashur më Krishtin, të kemi parasysh këto fjalë të apostull Pavlit dhe të qëndrojmë me durim deri në fund, sepse ai që do duroj deri në fund, ai do të shpëtojë, ai do bashkohet me Perëndin dhe do jetë përjetë me atë. Ashtu siç e shikojmë edhe në librin e Zbulesës, ku na thuhet: "Ja tabernakulli i Perëndis me njerëzit, ai do të banojë me ta dhe ai ata do të jenë populli i tij dhe vetë Perëndia do të jetë bashkë me ta, Perëndia e tyre. Dhe Perëndia do fshish dolot nga sytë e tyre dhe vdekja nuk do të jetë më as breng, as britmë, as dhimbje nuk do të jetë më, sepse të parat shkuan." Dhe ai që ishte ulur
Bifron tha, ja unë bëgjishkatëre, më tha, shkruaj, sepse këto fjalë janë të vërteta dhe të besuara. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë, mirupafshim.